Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Edhe sot ne do të vijojmë të trajtojmë çështjen e ngjarjes së rëndë që ndodhi në Kosovë pak ditë më parë në veri të saj. Dhe me mua në studio është bashkuar eksperti i njohur i sigurisë zoti Arjan Dyrmishi, përshëndetje mirëserdhe. Faleminderit që pranove ftesën dhe pas pak do të kemi edhe në lidhje Skype nga Prishtina Burim Ramadanin, ish krye inspektori i AKI-s Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, por do tani së pari me zotin Dyrmishi, cili është impakti i kësaj ngjarje në Ballkan? A ka ndikim në sigurinë dhe paqen ballkanike? Po, sigurisht që ndikimi është negativ i ngjarjeve më të fundit. Megjithatë, për të qenë pak filozofik, unë do thosha që duke pasur parasysh faktin që mbas luftës në Kosovë, Ballkani perëndimor, po dhe më gjerë paksa me hyrjen e Bullgarisë dhe të Rumanisë në NATO dhe më vonë pastaj dhe antarësimin e tjerë e vendeve tjera NATO përfshi dhe Shqipërinë, kemi vretur dhe vretur një rritje e sigurisë në rajon që deri diku ka krijuar edhe një lloj euforie, po themi, e cila ndoshta me ngjarjet që pam mundet edhe të jetë një lloj alarmi zgjimi për të qenë pak më të kujdesshëm në rikalkulimin apo ndoshta edhe në rivlerësimin e situatës sigurisë në Ballkan. Ngjarjet treguan që konfliktet mes fond ngjarjet vet po edhe qëndrimet mbas ngjarjeve kryesisht të qeverisë serbe treguan që konfliktet mes fond etnik vazhdojnë që të ngelen të rëndësishme dhe një motivues i fuqishëm për të përshkallëzuar konfliktet që elitat politike nuk vetë përmbahen përkundrazi dhe ne tregojmë proaktive në përdorimin e këtyre lloj ndarjeve dhe këtyre lloj hendeqeve etnike të cilat rajoni ka trashëguar dhe që si rezultat pikërisht i proceseve euroatlantike të integrimit do duhet që të kuroheshin, faktikisht ato vazhdojnë të jenë aty. Kështu që thashë do ta shikoja edhe pozitivisht dhe negativisht në sensin që të na japi pra nga aspekti pozitiv një vështrim tjetër kjo ngjarje dhe një vlerësim. Na hapi syt në një farë mënyre. Metaforikisht, ndoshta për na hapur syt në atë kuptim që jo. Sepse pyetja e radhës do të jetë për te retorikës apo për te demagogjisë apo edhe për te parullave nacionaliste, sa impakton kjo ngjarje, sa rrezik ka që realisht të përshkallëzohet do të tilla se në një konflikt të tillë ushtarak? Po vetë ngjarja është një lloj përshkallëzimi, po të kemi parasysh, po them, situatën e deritashtishme me procesin e Berlinit, integrimin në Bashkimin Evropian, kemi parasysh që Serbia në procesin e antarësimit në BE është përpara Shqipërisë, pra ka hapur kapitoj, ka negociuar kapitoj, ne akoma nuk kemi filluar që të hapi, pra presupozohet që janë vendet të cilat do të shkojnë drejt një unioni ose synojnë të paktën ka deklaruar, por që me këtë ngjarje tregohet që ndoshta ka një lloj agjende sekondare ose nuk është kaq serioz ky proces i integrimit në cilën vendet janë angazhuar dhe që faktikisht përfitimi përmes mënyrave të bërjes së politik duke përdorur thash ato që janë plagë të trashëguara të rajonit vazhdon të ngelet prezent dhe vetë thash kjo është një përshkallëzim i cili edhe mund të shkoj më tej nëse ne po përdor shprehjen tuaj nuk i hapim syt kur themi ne së bashku dhe komuniteti ndërkombëtar po edhe vendet e rajonit. Po sa nën kontroll mund vihet ajo pjesë e Kosovës që njihet tashmë veriu duket se kufiri i saj të paktën ajo pjesë e kufirit e përmendur edhe nga zoti Kurti ku kanë hyrë dhe kanë dalë këta terroristë është e pamundur të jetë në kontroll. Po sigurisht, prandaj dhe un po përmend proceset e integrimit dhe proceset e bashkëpunimit rajonal sepse do duhet që të jetë vullneti i secilve nga palët dhe çështë vërteta po i referohem luftës në Kosovë, pra është shumë e vështirë që në mënyrë unilaterale të kontrollohet një territor, sado që gjatë luftës Kosovë, ushtria serbe kishte dislokuar në kufit me Shqipërinë forcat shumëta për të kontrolluar mos penetrimin, po themi, të ndimave qoftë të lojve të ndryshme nga Shqipëria drejt Kosovës, përsëri ato mbrinin te UÇK-ja. Atë që kemi një situatë inverse
dhe politikisht unë këtë po dua të theksoj faktin që nuk është se kemi bërë në një progres të madh në aspektin e pajtimit apo të shuarjes së konflikteve dhe kjo na rikthen pra në një kohë të ngjashme me situatën e fundit të shpërbërjes së Jugosllavisë që duket sikur dezintegrimi pra është një proces i cili vazhdon që të si model pra si paradigëm vazhdon që të ngelet prezent në Ballkan. E bën të pamundur kontrollin edhe pse ka një forcë mbi 4000 ushtarësh të KFOR-it në Kosovë brenda apo edhe se ka thirrje që KFOR-it marrin kontroll veri. Është i pamundur, mund t'jap shembuj të pa numër tu qoftë ndarjes së Berlinit me mur ku njerëzit përsëri vazhdonin dhe të aratisen dhe të kanë. Pra është e pamundur ky lloj kontrolli. Nuk do të kritikoja unë këtu as KFOR-in, as forca Kosovës për pamundësin e kontrollit në mënyrë kapilare të këtyre, si thuash, të kalimit të këtyre lloj armatimeve, sepse ato mund të qëndrojnë për një kohë gjatë, sigurisht ato ishin armë freska të cilët letas kishin dalë. Po unë po them që edhe në kohën kur Serbia ka pasur në kontrol të plot anën e vetë të kufirit dhe kishte të pamundur që të lejon të filtrimin. Jo më tashme që këto segmente të caktuar të kufirit të veri të Kosovës duke mos pasur këtë lloj kontroli ka ishte imët, siç mund të ishte për paralelizm, thash, kontroli i ushtrisë serbe në vitet 99, nuk është kjo çështja. Pra, në momentin që spraq kosat që do ketë vullnet, do jetë dhe mundur që të kalojnë të tilla. Kam parasysh edhe inversin e asaj që po themi, ikja e këtyre njerëzve në atë mënyrë, si që kemi parë pamjet nga droni, ka që pa mundur ishte të kontroloheshin dhe të vishin kontrola, apo ka patur një lloj negocimi, hetimi, nuk e dim se çdo të nxjerr po. Po, shiko, këto janë më shumë kanë të bëjnë me elementet taktike të operacionit që ndoshta edhe kanë të bëjnë me terrenin konkret, me nuk po dua të hyj te kjo pjesë, se kjo pastaj nuk ka të bëjë me problemi që parashtroni, pra me krizën dhe përshkallëzimin e krizës dhe rreziqet në të cilat rajoni ndodhen, që janë të në një natyre politike se sa operacionale. Pra, nëse do të vazhdoj që të ketë vullnetet të tila, në këtë rast pati 30, në një rast tjetër mund të ketë 300, apo më pak, pra nëse do vazhdojnë këto lloj qëndrimesh, që thash vetë qëndrimi Serbisë duke i shpalur ditëzies, pra si një problem kombëtar të rënd vrasjen e këtyre personave, është problematik. Nga ana tjetër, përveç ngjarjes edhe diskutimi, për shembull, dua të them dy fjalë në lidhje me ju përmendët termin terrorist. Mendoj që në këtë rast unë do të thosha që duhet të jemi pak të kujdesshëm në atë që definicioni terrorist presupozon grupe njerëzish se cilat kanë motive të caktuara ideologjike apo qoftë edhe politike, por nuk përbëjnë pra nuk janë pjesë e ndonjë shteti. Në rastin konkret, do duhet të ndajmë mendjen, këta janë njerëz se cilët kanë mbështetjen e qeverisë dhe të shtetit serb, dhe atëherë nuk janë terroristë, por janë zgjatime shtetërore, se terroristët janë paksa më të izoluar. Terroristat do të qoheshin nëse dhe Serbia do t'i bënte lanet, do thoshte ne nuk dim gjë për ta. Kështu që faktikisht po kjo e rëndon situatën e tyre më tepër. Jo, në pikpamje komunikative, sigurisht fjala terrorist është apelative sepse i bën njerëzit të mendojnë negativisht. Por unë them që përsa i përket alokimit të përgjegjësisë dhe krijon një lloj konfuzioni sepse nuk bëhet fjalë për disa njerëz kaotik të cilët janë të shkëputur dhe kanë disa idera. Ata janë thjesht një zgjatim i establishmentit politik që kjo është e vërtetuar dhe nga qëndrimi dhe si të tillë, unë nuk mendoj se janë terrorist. Pra do duhet të jetë të kishte një etiketim tjetër. Që mund të ishte? Po unë se që të mos krijohet përshtypja sikur po i lehtësojmë nga faji. Unë do të thosha që automatikisht mendoj edhe autoritetet kosovare dhe do sa ato shqiptare do ishin të ishin më guximtare për të vendosur gishtin pikërisht
tek qeveria serbe për sa i përket përgjegjësisë. E implikon këtë sepse sepse thash terroristi te përdorimi metoda mund të jetë terroriste, por pra, po themi në Ukrainë rusët përdorin metoda terroriste duke bombarduar banor, zona, sepse këtë bëjnë... Por shteti kundër shtetit. Por faktikisht shteti kundër shtetit. Nuk mund të thojë Ukraina që terroristët të rusë, pra sepse kjo thash krijon një konfuzion nga pikpamja komunikative, duke qenë se ne kemi një definicion tjetër për terrorizmin. Po thash kjo përse i përket diskutimit edhe politikë dhe në për studio që e kam dëgjuar, që kam një vërejtje time për këtë. Investimi të armët që ishte të paktën sipas qeverisë Kosovës 5 milion euro të paktën armë të kapura, por edhe prania e personazheve politik mes tyre, apo i vrari që ishte ish shoqërues i Vulinit, e implikon dashje pa dashje edhe direkt me prova dhe fakte? Po, sigurisht, prandaj po them, për këtë arsye them që për mendimin tim, thash, linja zyrtare e etiketimit të personave, ose nuk do të ishte e till, po thash kjo ka të bëjë më shumë me komunikimin, por do të ishte, mendoj do të ishte, e ndryshme, se cila nuk mund të them aktualisht, por që duke i etiketuar si till, thash, krijohet një lloj në vetvetiu një lloj shkëputje nga linja zyrtare, ndërkohë që gjithë provat tregojnë që këta njerëz kanë pasur mbështetje zyrtare dhe që përfaqësonin segmente të caktuara zyrtare të shtetit serb. Dhe thash, kjo nuk ndihmon pastaj edhe në përzgjidhjen e problemit, sepse dhe qëndrimi i BE-s, se cilën edhe kritikoi kryeministri i Shqipërisë, pastaj ishte pak më ambigu, më evaziv, që po presim rezultatet e tjerë e tjerë. Çuditshme është, ëh. Po, është çuditshme, sepse duke e ngritur, mendoj unë, në këtë lloj parashtrese, sigurisht që dhe ky lloj ambiguiteti të lë mundësi që ti të kapitalizosh mbi ambiguitetin. Është kujdesi bashkimit evropian apo ka një lloj vijojnë ti të ke një lloj, mua më krijohet përshtypja se ka një lloj qasje tjetër ndaj Serbisë. Po që nga lufta në Ukrainë modeli i sjelljes edhe qasja e bashkimit evropian, po edhe Shtetet Bashkuara ka qenë jo ajo e zbutjes, pra për të mos ta bërë Serbinë që të ndihet shumë fajtore, sepse duke u ndier fajtore do të ndihet e viktimizuar, duke u ndier e viktimizuar do duhet pasaj që të reagoj. Dhe qasja pra ka qenë pak sa në thonjë më shumë edukative se sa korektive. Dhe kjo deri diku i ka dhe një loj hapsire pastaj Vučićit, i cili për mendimin tim siç e ka demonstruar dhe vetë, siç edhe ka artikuluar sa herë që del, nuk është se ka në një ndryshim nga ai që ka qenë në vitet 90, dhe s'mban as një qëndrim. Po ku shkojmë atëherë? Jo, nuk e di, këtë sigurisht kjo mbetet për tu parë, se mbase edhe vetë pozicioni zyrtar i BE-s i SBA-s dhe mund të ndryshojë si rezultati i kësaj. Dhe kjo, por çështja është që përsëri, kjo nga pikpamja e sigurisë në rajon nuk është se na i zgjidh problemin. Kjo nga pikpamja jon e ngushtë e komunitetit shqiptar në Shqipëri dhe në Kosovë mundet na japë një kënaqësi afashkurtër se themi që ja, të qind e rajonit janë ata, por kjo nuk e përmirëson sigurinë e rajonit. Që në një farë mënyrë kthehemi përsëri në pikën e nisjes, pasa se ato lojrat mos u nxeh, po themi, prandaj edhe unë e përmenda që deri diku jemi në një dështim të modelit të sigurisë, i cili për këto 25 vitet e fundit është ndërtuar me premisën që duke ecur në këtë mënyrë, konfliktet me natyrë etnike do vinte duke u shuar. Në fakt, thash, ky është lajmi i mirë, kur e përmendëm në fillim, thjesht sepse kjo do të na japë një mundësi për të rivlerësuar tashmë komplet modelin. Si do bëjmë rivlerësim me një konferencë ndërkombëtare se po, ka një frikë se mos konferenca ndërkombëtare vën pikpyetje gjithçka që është arritur deri më sot me Kosovën. Po nuk është vetëm, nuk janë metoda, nuk janë vetëm konferencat, faktikisht bëhet fjalë për vendimarrje konkrete të kancelarive, të organizatave ndërkombëtare, qoftë po themi Këshillit Evropës, që është më i afërt, i OSBE-s, nga organizata për bashkëpunim për siguri, NATO, ABE-ja, vende specifike me peshë të rëndësishme. Duhet pasur parasysh që në vitet e fundit gjithjemë të përshë theluar një loj antagonizmi ndërmjet asaj që quhet bota autoritariste dhe bota demokratike, dhe gati-gati kjo është ajo që ka bërë dhe të rikthehet termi lufta e ftohtë, dhe në këtë betejën për, si thua, influencë në këtë luftë të re të ftohtë
që po ravizohet ku në një ran që ndron Kina, Rusia, Irani, Korea Veriut, vëndet të cila deri diku kanë çfarë humbin nga demokratizimi dhe vëndet demokratike, sigurisht që qasja vëndeve demokratike e komunitetit vëndeve demokratike është që të themi vëndet e lëkundura të mos shkojnë edhe të anojnë nga vëndet autokratike. Në një farë mënyre, kjo do të ishte përsëri një me pasoja jo përfituese për të gjithë rajonin. Kështu që vendimarrja për të gjetur një për të riekuilibruar pra sjelljen edhe politikat për 10 apo 20 vitet e ardhshme sigurisht që nuk do të jetë kaq e thjeshtë, nuk do të jetë dhe rezultati një apo dy konferencash. Përveç Kosovës, problemi më i rëndësishëm vazhdo të ngelet Bosnia, e cila nuk ka gjetur dot akoma ekuilibrin e koezionit të brendshëm si shtet. Këto lloj paqëndrueshmërie është në këto dy vende, siç është Bosnia dhe Kosova, e cila ka dhe një problem më shumë sepse nuk ka statusin e vendit të njohur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, ka infektuar deri diku dhe i ka inkurajuar dhe segmente siç e kemi parë edhe në Malinezi deri diku edhe në Maqedoninë e Veriut. Kështu që duke pasur parasysh dhe qasjen proaktive ruse me politikat e tyre destabilizuese, të cilat njihen tashmë metodat komplekse të përdorura dhe të reaktivizuara prej tyre që më përpara po më shumë mbas luftën në Ukrainë, sigurisht që nuk është e lehtë zgjidhja për të pasur Serbinë në anën e Perëndimit, pra Perëndimi nuk do që ta humbasi Serbinë, që Serbia të deklarohet si një vend i cili nuk i përket botës perëndimore demokratike, pra kjo nuk do të konsiderohet fitore për Perëndimin, por duke qenë se Serbia është ajo që është, zgjidhja pra nuk është kaq lehtësisht e identifikueshme. Unë do doja të përfshinim në bisedë tani edhe nga Prishtina zotin Burim Ramadani, ish kryeinspektori i Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Përshëndetje zoti Ramadani. Përshëndetje nga Prishtina. Do doja të nisem një pyetje direkte. A tregon përfshirja ish bodyguardit Vulinit, paktën e kemi është identifikuar nga dokumentat që janë gjetur aty, se minimalisht ka qarqe të caktuara në Beograd që po punojnë ndoshta edhe kundër Vučićit, por ka një lloj destabilizimi edhe nga Beogradi në drejtim Kosovës, veriut Kosovës. Unë po besoj që kjo mund të jetë një prej tezave të zhvillimeve që sektori i sigurisë në Serbi ka pasur veprime të cilat nuk kanë qenë të gjithë përfshirëse në kuptimin politik, por se me gjithse dhej më tash prej indikacioneve dhe tashme, duke qartë se edhe presidenti Vučić ka qenë informuar, të pakten prej fjalimeve të ti, dhe nëse dekonstruktojnë fjalimet të ti, a i ka absolutisht hapsirë të mjaftushme duke inkriminuar Serbin, vetën dhe institucionet tjera të sigurisë. Unë besoj që pavarësisht që presidenti i Serbisë ka tentuar që në një farë forme të hedhë fajin anën tjetër, qoftë në Kosovë, qoftë tek partnerët ndërkombëtarë, megjithëse me një lloj latente ose në formë latente, sidoqoftë unë besoj që ndërtimi i këtij grupi, që për mua është grup paramilitar, është absolutisht i dizajnuar, i organizuar, i mbështetur, trajnuar edhe i pajisur nga ushtria Serbisë dhe nga agjencitë e sigurisë së Serbisë, duke përfshirë edhe ato të inteligjencës. Pra unë besoj që ka qenë një mekanizëm mbështetëror i Serbisë, i cili ka punu për muaj e muaj të tërë, sepse paralajmërimet e tilla ka pasur edhe në muajt e kaluar. Dhe në anën tjetër unë besoj që se ka ndodhur tash, sigurisht që kjo është një prej pyetjeve themelore që ndodh. Unë besoj që Vučić, Vulin, që është shefi i shërbimit sekret dhe të tjerët, e kanë keq lexuar situatën në Kosovë. Dhe kur po them keq leximin, sepse normalisht Kosova është vërtet shembulli i kundërt me Serbinë, jo vetëm në kuptimin gjeostrategjik të orientimit të tjera, por se ata e kanë keq lexuar duke besuar që marrëdhëniet e Kosovës, institucionet e Kosovës me partnerët ndërkombëtar janë lënduar apo kanë arritur në një shkallë të mos koordinimit. Po,
Përfshirja e kishës në këtë mes, e kishte paralajmëruar Alicia Kearns në Parlamentin Britanik se po përdoren manastiret dhe kishat si depo armësh. Ishte kisha në këtë rast viktim apo është pjesë e këtij plani? Të paktën prej shpjegimit publik të sektorit sigurisë në Kosovë, armatimi nuk është gjetur i deponuar në kishë ose në manastirën në këtë rast, por se roli i tyre edhe angazhimi i tyre në këtë operacion apo operacionet e ardhshme që mund të ndodhin, është normalisht temë që duhet të diskutuar edhe hetuar. Normalisht se përdorimi i premisave, i hapësirave kishtore, që në Kosovë kanë status special, ka qenë shokues jo vetëm për partnerët ndërkombëtar, por madje edhe për ne, në kuptimin e nivelit të armatimit dhe të pajisjeve që janë gjetur aty. Unë besoj që një prej elementeve kryesore që do të duhet të qartësohet, ose në rastin e Kosovës, sektori sigurisë është jashtëzakonisht në përputhje dhe bashkëveprim me sektorin, me prezencën ndërkombëtare ushtarake dhe prezencën ndërkombëtare civile. Ndërkaq aspektet politike mund të kenë ndonjëherë edhe mos pajtime, por se në aspektin e shtrirjes operacioneve të sigurisë, gjithmonë ka pasur planifikim të përbashkët. Zotë Ramadani, kur shihni ato pamjet me dronë të atyre grupimit që largohet përgjatë malit, ka çfarë mendoni, është ikje e kontrolluar apo është e negociuar? Çfarë ndodh në ato momente? Unë besoj që pari Kosova, sektori sigurisë, sidomos policia, ka arritur sukses të jashtëzakonshëm duke neutralizuar aftësinë e këtij grupi për të vepruar, duke po ashtu duke neutralizuar disa prej tyre. Por se në një operacion për gati 20 orësh, nuk ka ndodhur asnjë dëm kolateral, pra nuk ka pasur asnjë civil të lënduar, se le më shumë, qoftë pelegrinët që kanë qenë brenda manastirit për thrit aty, apo qytetarët civil të fshatit Banjs të Zveçanit. Pra ka qenë një operacion vërtet i menaxhuar mirë, por se normalisht se suksesi i plot do të ishte sikur grupit arrestuar i tëri, dhe pasaj të vendosit para drejtësisë. Nëse ka qenë negociuar ose jo, është çështje për të cilën besoj normalisht që faktori ndërkombëtar ka mundur të ndërhyjë për të zvogluar ose për të larguar mundësinë e dëmave kolaterale. Ajo çka është jashtëzakonisht më e rëndësishme është që armatimi, arsenali armatimit që ka qenë i grumbulluar në atë pikë, absolutisht ka qenë armatimi cili ka pasur që të përdoret kundër trupave ndërkombëtare dhe jo vetëm kundër policisë Kosovës. Dhe për e them një fakt këtë elementar, predhat anti-tank nuk mund të përdoret ndaj institucionit Kosovës, sepse Kosova nuk posedon tankse, jashtë vetëm këfori që posedon, dhe rrezet e veprimit të këti arsenali që është gjetur aty, e kalojnë hapsirën, respektivisht e arrinë prej aty edhe kampin Nothing Hill, kampin e këforit, kompinu sharak të këfore që në gjendet ofër Leposavicit. Pra, ka qenë një organizim jashtëzakonisht i fuqishëm për cilin unë besoj që të gjitha shtetet anëtore të NATO-s do të duhej që të ngrisnin një listë gjatë të pyetjeve për Serbinë që përfshin edhe hetim ndërkombëtar, është propozuar edhe nga Kosova të ketë hetim ndërkombëtar, por po ashtu edhe auditim të kapaciteteve ushtarake të Serbisë, sepse kjo është pasur një shkelje e kontratës sigurisë ose marrëveshjes paqes që e ka Serbia me NATO-n, që është marrëveshja tekniko ushtarake e realizuar në Kumanov vitin 1999. Dhe ky grup paramilitar i trajnuar dhe i pajisur nga shteti i Serbisë ka absolutisht një prej qëllimeve që ka qenë edhe sulmi ndaj trupave ndërkombëtare dhe jo vetëm ndaj Kosovës. Zotë Ramadani, unë ju falenderoj që ishit pjesë e Express ditën e sotme dhe jeni gjithmonë i mirëpritur. Ishte Burim Ramadani, ish kryeinspektori i Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Do ta mbyll me Arjan Dyrmishin këtu në studio një pyetje të fundit. Personazhi Vulin, non grata, i shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, megjithatë Aleksandar Vučić e mban në kryet e inteligjencës kombëtare. E bën disi të dalë jashtë kontrollit? Jashtë kontrollit kujt? Të Vučić. Vulinin, po
Qo, dinamikat e brëndshme politike, mendoj që në Serbi nuk është se ka shumë kundërshtim brënda personajëve cilës e rrethojnë atë ministri jashtëm është mirë spikatur, kryeministria, ministri, ky shefi shërbimit informativ që Vulini që u përmendët. Do më thënë, fakti që është non grata mund të tingëlloj, nga Shtetet e Bashkuara mund të tingëlloj për kontekstin shqiptar, disi ka një lloj, si ndoshta konotacioni, por në Serbi të cilët vazhdojnë që të kenë një lloj sentimenti të theksuar anti-amerikanizmi, gjysma, më shumë se gjysma e popullsisë, gati më tepër se gjysma e popullsisë, vazhdon që tjetë kundra NATO-s edhe kundra, pra, celebron zyrtarisht çdo vit bombardimet e NATO-s në Kosovë, tregon që nuk ka një reflektim ndaj komunitetit euroatlantik. Dhe prandaj dhe është paksa, si që theksova, problematik fakti që dhe me të drejtë shumë analist e kanë ngritur që procesi integrimit të Serbisë në BE me idenë që thjesht për ta shkëputur nga influenca e vendeve autoritare, nuk do ta bënte që të kishim një kalë troje brenda, pra dhe kjo është dilema që thashë Gelet për të zgjidhur, që nuk ta zgjidhim sot, por që dhe nga kjo pikpamje Vulini, do thosha siç përdoret në të folur në shqiptare për arsye se pse është nëngrata mundet është i respektuar në Serbi. Në Serbi. Unë të falenderoj, ishte Arjan Durmishi, ishte emisioni Ekspres për ditën e sotme. Takimi nesër në të njëjtën orë. Bashkëmirupafshim.